Muzika klasike si pas Fatos Shërimajt, organizatorit të festivalit Flauti Magjik, ku promovohen artistët e rinë, po kalon një kriz në audiencë, e kjo u vure edhe në këtë event. Jo vetëm në klasë dhe në auditore të mbyllura, të shikohen dhe të vlerësohen artistit e rinjë, por ato të prekin skenën, të kenë komunikimin me auditorin, me publikun. Në ka një kriz audience dhe ne po thuaj se të gjitha koncertet i kemi gratis për publikun dhe prapë vlen për të përmendur dhe për të dëshëruar një pjesëmarrje më e gjerë. Format e reja shprehje janë rruga e duhur sipas Shërimajt për të rezistuar edhe raportit të shdrejtë audiencës. Po reziston me forcë, do më thënë me të gjithë angazhimin tonë si profesionist për të mbajtur këtë, por në fakt është në një lëkundje të çuditshme që nuk e di se si do të shkoj. Mendoj se 30% e publikut dhe artistëve janë të predispozuar tek muzika klasike, pastaj 70% është alternativa artistike, dhe alternativa për mua do të jetë akoma më ekstravagante, më ideatore, më improvizuese dhe më jo alternativë tek kënga apo tek muzika e jazzit, apo domethënë do të jetë muzikë më e gjerë. Pedagogu i katedrës së muzikës në Universitetin e Arteve thotë se shpesh këshillon edhe studentët e tij që të gjejnë forma të reja shprehje. Shkolla jonë është klasike, është një shkollë me tradicionalitet të pastër klasik. Jam gjithmonë në nxitje të studentëve për alternativat artistike. Shndrimi muzikës tradicionale në klasike është një nga format e duhura. Muzika klasike sigurisht bota e ka bërë me kohë që e moderoi në konceptin e performancës. Ne nuk e kemi tonën që ta bëjmë këtë, e kemi shumë, do të thonë, do të jetë një kopjo. Kurse unë mendoj për idera të reja, kush janë idetit. Ideja më kryesore për mua mbetet që muzika jonë tradicionale të kthehet në konceptin klasik dhe simfonik. Kjo do ishte gjë shumë e bukur, do të kishte interes jashtë zakonisht edhe për Europën. Festivali Flauti Magjik ka mbërritur në edicionin e tretë, por ideatori mendon se edicioni i katërt ka nevojë për më shumë kurim, dhe këtë mund ta bëjë vetëm nëse mbështetet financiarisht më shumë nga shteti.